Nderuar deputet, në atë parë më lejoni të tiroj kolegut ton, zotit Andi Përmeti, shërim sa më të shpejt. Zoti Përmeti ka qenë i prekur nga Covid dhe po kalon një periudhë të vështirë, ndaj do t'i uroja në emër të kolegëve tanë të opozitës parlamentare shërim sa më të shpejt dhe mezi po e presim të vi sërish në këtë sallë. Të nderuar deputet, dua që sot para jush të flasë për buxhetin, buxhetin të cilin do e kalojmë sot kjo qeveri dhe partia që ka emrin Partia Socialiste, pretendon se është një buxhet me politika të majta. Por le ta shohim pak se kujt i ka vendosur t'i shpërndajë këto taksa qeveria e majtë. E dini sa është ndihma totale që u shpënda qytetarëve dhe bizneseve që u prekën nga pandemia në vitin 2020? 110 milion euro. E dini sa është fatura që kjo qeveri ka planifikuar të çojë në llogaritë e koncesionarëve të saj në vitin 2021? 120 milion euro, pra 10 milion euro më shumë se sa i ka shpërndar qytetarëve shqiptar gjatë vitit 2020 për pandemin. E dini që këto lek që qeveria ja ka shpërndar qytetarëve shqiptar, ata i kanë përdorur për të mbijetuar, por lekët që i ka shpërndar koncesionarve, ata i përdorin thjesht për të shtuar llogaritë e tyre offshore. Kjo pabarazi, ajo që ka ndodh me lekët që shpërndahen nga taksat që paguan nga qytetarë shqiptar, është një abuzim total nga kjo pseudo e majtë. Këto 110 milion euro do t'i shkojnë 170.000 qytetarë shqiptar në vend. Ndërsa 120 milion euro për koncesionar, po e do t'i shkojnë pikërisht vetëm 12 vetave, që kjo qeveri ka vendosur ti paguaj dhe ti furnizoj me para në përmjet këtyre paketave PPP të koncesionarve. Pra, gjatë vitit 2020, qeveria pseudo e majtë i ka dhënë qytetarëve shqiptar në krizën më të madhe plot 110 milion euro, nga të cilat përfitues nga kjo kanë qënë vetëm 170.000 banor. Po ta shpëndajmë këtë shifër, do ju dalë që çdo qytetar indikuar nga pandemia ka marrë 400.000 lek të vjetra për 3 muaj. Në këto 3 muaj, këta banor i bie mesatarisht që kanë marrë 133.000 lek në muaj. Nëse e zbresim këto mesatarisht, në muaj qytetarët sot paguajnë rreth 70.000 lek fatura për drita dhe ujë. Dhe nga kjo 130.000 lek në muaj që ata marrin, ju mbetet vetëm 63.000 lek për të shtyrë gjithë muajin me ushqim. Po ta bëjmë edhe më tutje llogarinë, i bie që sot çdo qytetar shqiptar që ka marrë ndihmë ekonomike nga qeveria ka marrë vetëm 2.000 lek të vjetra në ditë. Ju kemi dhënë familjeve qytetare që sot ju do e shtyni ditën tuaj me 2.000 lek. Por çfarë mund të bëhet sot me 2.000 lek të vjetra? Ndërkohë që po ta ndajmë në ditë këtë shifër, ne i kemi thënë qytetarëve që me 500 deri 800 lek të vjetra ju mund të bleni një bukë. Më pas me 1.200 lek të vjetra mund të shtyni ditën në këtë kohë pandemie. Më thoni ju, kryeministër, se si mundet sot një qytetar i thjesht të shtyjë ditën me 2.000 lek
të vjetra, në kohë kaq të fortë krize ekonomike dhe me pandeminë e cila ka kërcënuar me shumë qytetarë me punën e tyre. Kryeministri ja përcaktove 2000 lekë të vjetra qytetarëve, ndërkohë i thej që të ta shtynin çdo ditë me këto lekë dhe ata nuk kanë çfarë të bëjnë sot, por janë të lënë në mëshirë të fatit. Kjo krizë e madhe që ka kapluar vendin erdhi sepse ju vetë paguat koncesionet shumë më shumë në këtë periudhë se sa qytetarët shqiptarë. Po pse ndodhi kjo? Pse sot qeveria llogarit që të paguaj 120 milion euro kundrejt koncesioneve PPP dhe vetëm ka 110 milion euro për qytetarët shqiptarë të prekur nga pandemia dhe nuk i kanë ndihmuar ato absolutisht fare për buxhetin e arshëm 2021. Nuk është e vërtetë që kjo qeveri nuk ka patur mundësi ekonomike për të ndihmuar familjet në nevojë gjatë pandemisë. Sepse po të bësh një llogari të thjeshtë në përballimin e situatës me Covid të 2020-s. Janë mbledhur mesatarisht rreth 450 milion euro financime. Vetëm Bashkimi Evropian na ka dhënë 50 milion euro plus 170 milion euro nga fondi monetar ndërkombëtar. Dhe mbi këto kemi marrë plot 180 milion prap nga Bashkimi Evropian. Pra shkojnë rreth mesatarisht 400 milion euro të marrë vetëm për përballimin e situatës. Përveç këtyre, ne kemi marrë dhe ndihma të tjera nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës, nga mishtanë si Zvicra e të tjera për të përballuar situatën e Covidit. Rreth 50 milion euro nga këto ishin të destinuara për shëndetësinë dhe pjesa tjetër duhet të shkonte pikërisht për të ndihmuar ekonominë. Pra, kjo shifër tregon qartë që kanë qenë 400 milion euro për të ndihmuar qytetarët e bizneset. Qytetarët për të ndihmuar ata qytetarë të cilët ju dhanë shumë më pak nga kjo shumë. Për të ndihmuar pikërisht bizneset e vogla edhe për të mbajtur vendet e punës gjallë. Por çfarë bëri qeveria me këto 400 milion euro të dhëna thjesht nga mishtan? Pse qeveria Rama ka ndihmuar qytetarët shqiptarë vetëm me 100 milion euro nga këto 400 milion euro? Ku shkuan të tjerat? Pse nuk u çuan aty ku e kishin destinacionin? Vetëm një përgjigje mund të jepet në këtë rast dhe unë ja thash në krye të fjalës. Janë çuar pikërisht për të ndihmuar dhe për t'i dhënë prioritet atyre koncesioneve të PPP-s që qeveria sot i ka vënë si prioritetin numër 1. Për të përmbushur pikërisht ato pagesa tenderash me pronar që kanë stomakun më të madh. Nëse qeveria do të kishte përdorur pikërisht vetëm këto 400 milion euro të ardhura nga mishtan, ne mund t'ja kishim dalur dhe neutralizuar në fakt këtë krizë ekonomike. Por komplet e ndryshmja ndodhi. Nuk po them që qeveria sot duhet të kishte dalë dhe të bënte të pamundurën dhe të merrte financimin sikur nga buxheti apo edhe nga borxhet e tjera të eurobondit. Por sot ne po përballemi me pasoja shumë më të mëdha. Ne po përballemi me pasoja me efektet e krizës tek familjet, te bizneset, të cilat shumë mirë mund të ishin përballuar vetëm nga ndihma që kemi marrë nga mishtana lartë. Sot, jo vetëm duhet i jepni qytetarëve që humbën punën një pagesë dinjitoze. Të paktën mund të kishim dhënë një rrogë minimale, por do të kishim ndihmuar edhe bizneset që lam në mëshirë të fatit. Nuk duhet ishim tallur me bizneset, siç tallëm me ato kredi me fonde sovrane që sot po shkojnë gati 6 muaj nga lançimi dhe nuk janë shfrytzuar as 30%. Normalisht, këto kredi tregtare
nuk u përdorën sepse qeveria duhet i kishe ndihmuar bizneset, ndërkohë i tha që të shkojnë dhe të marrin këto kredi sovranë të cilat në fakt nuk ishin aty për të ndihmuar bizneset. E pra, nëse qeveria do kishte ndihmuar bizneset realisht me transferta direkte parash për të mbuluar kostot fikse që kishte biznesi gjatë karantinës, do ta ndihmonim duke paguar qerat, do ta ndihmonim duke paguar dritat, natyrisht do të plota, por do kishin ndar. Juve zonja Hajdari morët dhe kone, zotit Lita, 10 minuta, ju lutem për 30 sekonda mbylleni fjalën. E pra do qeveria do të kishte ndihmuar për të mbajtur këto biznese gjallë dhe për të siguruar vendet e punës qytetarëve shqiptarë mbasi dolën nga karantina, siç kanë bërë shumë vende të tjera si Serbia dhe Maqedonia. Po ne nuk e bëm këtë gjë. 50.000 njerëz në fakt humbën vendin e punës. Mijëra të tjera pësuan ulje pagash, reduktim të ardhurash dhe sot jemi në një buzë të humbjes të vendeve të punës. Faleminderit zonja Hajdari.